Zotë Gërmisë, përshëndetje. Përse, ju folët për zëtë pak më parë për borgjin të atimorë, po përse i përket borgjit publikë, i cili mund të kemi një shifë reale të borgjit publikë, kryuar së mos pas dhënë gjare dhe të mëtë dhe në së përmeti 26 nëndori dhe pandemija. Dhe këtë borgjë publik, a mund të themi që rezikon së amiret financiarë të mëndetë përndetë? Për rezikon stabilitetit financiar, mund të them që nuk ka asnjë rezik. Për borgjin, ministri mund të flasim. Rritja e borgjit, si një përqindje mbi produktin e brendshëm bruto, në 80.5 në vitin 2020, është një parashikim i cili ka ndodhur jo vetëm Shqipërisë, po dhe gjithmonë të tjera, pra zgjerimi i borxhit është një fakt për 2020-ën. Dhe e kemi artikuluar disa herë që ne nuk kemi goditur vetëm nga një situatë e vështirë, siç është pandemia, ne kemi goditur nga dy situata të vështira dhe tërmeti me një kosto financiare shumë më të madhe dhe të artikuluar në vlera të konsiderueshme. Ajo që mbetet si objektiv është konsolidimi fiskal. E kemi bërë fakt në 5 vitet e shkuara, dhe do të abëjmë fakt dhe në 5 vitet e arshme. Dhe konsolidimi fiskal nuk kupton një ullje dhe një reduktim të borgjit në afat mesëm, i parashikuar në 78.6 në vitin që vjen. Unë edhe në një prezentim të më parshëm, që kemi folur për borgjin, kam sjellë në vëmendje dy shifra shumë të rëndësishme të evolimit të menaxhimit borgjit në vite. Së pari, në raport me koston mesatare të borgjit, se këto janë elementët si lëthuan, por harohen dhe posu përsëritën, ka rezik që të mos ngulitan. Vim nga një ullje e konsiderueshme e kostos borgjit në vite, dhe konkretisht nga 8.86% të borgjit të brëndshëm në 3.58% në 2020-ën. Dhe sigurisht në mesatare nga 6.21% në 2.92%. Por ka dhe një element tjetër shumë të rëndësishëm të menaxhimit borxhit, përveç parashikimit për konsolidim fiskal, është se sa lek janë investuar për çdo 100 lek shtesë të marrë borxh. Dhe këtu dua të ritheksoj dhe të rikujtoj që në disa periudha, në qoftë se marrim 2008-2013, ku për çdo 100 lek shtesë borxhit janë investuar 117 lek, në 2014-2020 janë investuar 169 lek dhe parashikohen 2021 245 lek. Dhe po t'i referohemi diskutimeve në mbledhjet me FMN-n, sigurisht investimet në infrastruktur, për llogaritë që për 1% investime në infrastruktur parashikohet një rritje me gati 2.2% të ekonomisë, të produktit brendshëm bruto, kështu që sigurisht janë elementë të rëndësishëm që shkojnë paralelisht dhe në aspekt të investimeve, të cilat dhe në vitin që vjen shkojnë në 7.2% të produktit brendshëm bruto, besoj që rritja e borxhit në vlerë absolute ekziston, por konsolidim fiskal, ulja në përqindjen e produktit brendshëm bruto është një fakt, të cilin ne kemi bërë dhe në ligjin organik të buxhetit në 2023-shin, duke parashikuar që balanca primare do jetë pozitive në atë vit. Dhe ky është një angazhim ligjor. Faleminderit. Një gjë duhet të shtoj këtu, që është e rëndësishme. Borgjin vetvete është një gjë, por ajo që është diçka tjetër që ka shumë peshë në gjykimin për borgjin, është risku i financimit borgjit. Nëse risku i financimit borgjit është i lartë, atëherë borgji është i rrezikshëm.